10 ditë pra nga e djela e zgjedhjeve, një rezultat për gjithë befasues i Lidhjes Demokratike të Kosovës, deri më tash 13, rreth 13% të votave me ato që janë numëruar deri më tash. Çfarë ndodhi? Me gjithë përgjegjen, doja shumë, edhe do t'jepja shumë, ndoshta, por rezultati 14 shkurtit, unë s'paku e shof, edhe nëse flasim e debatojmë sonë të duke me ndu zhëmë shumë, sepse për lypmi që 10 ditë cilat jenë arsyet që një pjesë e votave të LDK-s për ma pak se një vjetë e gjysë rrshetën në shaj paknatësie, apo në shaj demonstrimit, kundërshtimit apo kundërshtimit politike, apo LDK-ja nuk e vlerësoj drejt politikën e saj, sepse me 6 tetor 2019 ne për 0.63 humbëm primatin e partijës parë. Po, vetëm për një ulëse, në atë kohë vetë vendosa dole partijë e parë, ndërsa në zgjedhjet e jashtëzakonshme si pasojë e vendimit gjykatës, e cila gjeti LDK-n në udhëheqjet qeverisës Pakicës, rezultati është i tillë. Rezultati, nëse e parafrazoj presidenti Reagan në sondazhet e tij në 84-të, kur e kanë pyetur, ka thonë janë të mërshme. Dhe neve na kanë dorë si e tillë janë rezultati.